Student të degës e edukimit fizik dhe sporteve në Universitetin e Shkodrës për 2 ditë me radh kanë qënë për praktik mësimore në skipistën e dardhës. Ardhja në dardhë si pas përgjegjësit të këti departamenti, Gjulio Zefi, ka qënë e kushtëzuar për shkak të mungesës e dëborës në Lëpush, Razëm, Thethe, Bog dhe Malsisë Madhe. Si pas Zefit, pista e dardhës përmbush të gjitha kërkesat e programit mësimor për ski me studentët e sporteve të Universitetit të Shkodrës. Kemi gjetë një vend shumë mikpëjc, gjithashtu dhe një nivel shumë të mirë pistash për ecje bëparat e studentëve tanë lidhë me sportit dimërore. Është një histori e vjetër, një edhe dhimje shpirtërore, problemi që ne vim nga Shkodër për baski në Korçë. Sepse me të vërtet kemi resurse tepër të cilësuara në geografinë e Shqipërisë, por fatkesisht deri tashin nuk kemi, akoma nuk ka investitor që të investojnë në këtë sektor, që është shumë interesant dhe fitim bërës. Edhe për profesorin e këti departamenti, Erion Peqini, pista e dardhës është e përshtatshme për të gjitha nivellet e mësimdhënies, duke bërë të mundur që studentët të përfshihen në programin e rëshqitjeve që ditën e parë. Peqini nisur nga pista e dardhës ka shprehur mendimin se edhe fshatrat e Malsisë së Madhe i kanë mundësit për të realizuar investime të tilla. Është një vend shumë i pritës, kushtet janë të mira, pista është relativisht shumë e mirë. Gjithashtu edhe kushtet atmosferike kanë favorizu që pista të ketë një gjendje optimale për skim. Shkodra nuk ka infrastrukturën nevojshme që mund të na ofrojnë një pistë skijimit. Shpresojmë që infrastruktura të ofrohet. Relievi ka, sepse kemi hapësirat mjaftueshme për zhvillu edhe sportet e skijimit, por thjesht është çështje infrastrukturës. Skipista e dardhës, e vetmja e këtij lloji në vendin ton, mbetet befasi edhe për studentët e këtij universiteti, edhe në kushtet kur nuk e kanë për herë të parë që skijojnë në pistën e Biglës. Pista e dardhës është shumë fantastike për kushtet që janë në Shqipëri, domethënë burra si mjet korosh shumë mirë. Ne në të botë skit të knosh dhe thonë të shprej pasionin tonë që kena për skit. Si që di dhe thonë Shkodra shuhet për liçenin që kena, nërso për skit nuk kena dhe thonë aty dhe ne detyrojmë në marrë dhe në kuqë. Ne preferojmë këtajna si këtaj kena të sigurt, si kena që gjajmë borë dhe thonë në këtë periullë vitit. E kena të sigurt, nërso në nuk e dishim a kena borë, as kena kështu që kena orë për këto, për më mirë. Është fantastike, ambienti fantastike, pistat janë shumë të mira, ka 3 lloje pista që mbrenda një pistë, ku është edhe për fillestarët, për personat që janë profesionistë që mund shkojnë më lart, ka një dhëshmëri pista që çdo njeri mund vinë. Mundësia vetme për në Shqipëri është dardha, pasi edhe çmimet janë ekonomike, sepse siç e dim, tani është një krizë dhe mundësitë ekonomike janë shumë pakta që të udhtojmë jashtë vendit tonë. Edhe dardha na jep shumë mundësi, si nga kostoja financiare, po dhe ashtu është mjaft e praktikueshme. Ky është viti i dytë radhazi që studentë të degës e edukimit fizik dhe sporteve në Universitetin Luigj Gurakuqi në Shkodër zhvillojnë praktikën mësimore në skipistën e fshatit të njohur turistik të dardhës në Korçë.